autobusi është një zgjedhje deri diku është një zgjedhje sepse njerëzit shkojnë në punë dhe është transporti urban që do të shkoj, por ajo që do të thonë që unë mendoja është ose mendoj është që duke e ditur rrezikun që na kanose dhe njëkohësisht duke e ditur që nuk kemi mundësi tjetër, është ajo që ju e that tani në fillim që kjo epidemi ne na ka ndryshuar jetën. Në moment që ka ndryshuar jetën, atëherë ne duhet të vëmë re se si janë oraret e autobusave kur ka më shumë fluks, edhe atëherë mundet që jemi të detyruar të ndryshojmë qasjen tonë, të ndryshojmë oraret tona në mënyrë që të shfrytëzojmë ato autobusa kur ka më pak. Pra duhet të bëjmë një zgjedhje për të mbrojtur veten tonë.